Kodra e Pusit në fshatin Murriz, një vendndodhje në skajin lindor të Bashkisë Lushnjë në kufi me Bashkinë e Belshit, është bërë prej disa javësh stacion i gërmimeve nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore. Arkeologët kanë zbuluar pjesë të një ndërtese e cila daton sipas tyre në shekujt e 4 deri 6 pas Krishtit. Gërmimet janë përqendruar në një pikë dominuese me pamje mahnitëse të të gjitha anëve të horizontit, nga ku duken qyteti i Peqinit në veri, Belshi në lindje, Lushnja në perëndim e në jug Kuçova. Materialet prej qeramike, monedha të ndryshme, themele e mure ndarëse lënë të kuptohet për një vendbanim të hershëm ilir, por që gjithçka do të zbardhet me ecurinë e mëtejshme të gërmimeve. Ajo çfarë është evidentuar nga gërmimi arkeologjik është thjesht një rënie çatie të një strukture. Nuk e dimë ende se çfarë strukture bëhet fjalë, mbase kemi të bëjmë me një bazilik, mbase kemi të bëjmë edhe me një banesë të periudhës antike të vonë, pra shekujt 4, 6, mbase edhe 7. Materiali arkeologjik deri më tani na jep këto datime, pra 4, 6, duke pasur parasysh që me shumë gjasa kemi të bëjmë mbase me një strukturë funerare ose mbase edhe një bazilik. Është për të parë ende me vijimin e gërmimit arkeologjik, duke shpresuar që me ditët në vijim të hasim edhe strukturë ose të paktën mure ku mund të kemi të qartë edhe pak a shumë një linjë të strukturës, qoftë ajo bazilik, qoftë ajo banesë. Në këtë zonë punimet që po kryen në këtë vendbanim ilir, si dhe gërmimet që do të nisin në dy të tjera së afërmi, kompletojnë kështu infrastrukturën arkeologjike dhe do të kthehen në atraksione turistike për Bashkinë e Lushnjës. Ka qenë gjithçka rastësore. Unë gjej rastin të falenderoj një djalosh në fshatin Gjolen, i cili pa nguruar më njoftoi në muzeun e Lushnjës që në këtë kodër kanë dalë tjegulla. Ashtu siç ndodhi edhe me termën e Zjanës, erdha, verifikova çfarë kishte, tjegullash, tullash dhe ndoshta në një paret i vogël prej qeramike, me anë të bashkisë ju drejtuam IKTK-s për të bërë një sondazh për të parë ndonjë diçka më tepër. Nga verifikimi doli që jo vetëm këtu, por edhe në pjesën lindore të kodrës së Pusit, aty kemi rastisur edhe në objekte neolitike. Është një gjetje e re. Çfarë kemi gjetur në deri më tani, se është ende që herët që të themi me se kemi të bëjmë, janë fragmente tjengullash që i përkasin periudhës qytetare ilire, romake dhe antikitetit vonë. Pra, mund të themi me plot gojë, kemi një vendbanim ilir, i ri, i pa eksploruar dhe do t'i shtohet hartës së Bashkisë Lushnjës. Shpresojmë që edhe me gërmimet që do të bëhen në Zjan, do të kemi dy vendbanime të reja me gjetje të madhe arkeologjike për edhe për turizëm. Pra t'i tregojmë edhe të tjerëve çfarë ofron kjo zonë, më saktë Bashkia e Lushnjës. Arkeologët mendojnë se ky zbulim së bashku me dy të tjerët në afërsi të tij mund të lidhen me zgjatime të rrugës së vjetër Egnatia, e cila lidhte perandorinë romake deri në Konstandinopojë.